подготвува нешто сериозно. Информации што јавноста не смее да ги знае. Прашањето е, кој ќе биде следниот потек? Ovo nije izolovan događaj. U regionu se ponovo pomeraju granice uticaja. Javnost ostaje bez odgovora. Kashvillime që nuk po shpjegohen, siguria dhe stabiliteti po vihen në dyshim. Publiku duhet të jetë i shqetësuar. Ka zhvillime që nuk po shpjegohen. Siguria dhe stabiliteti po vihen në dyshim. Publiku duhet të jetë i shqetësuar. Ka zhvillime që nuk po shpjegohen. Siguria dhe stabiliteti po vihen në dyshim. Publiku duhet të jetë i shqetësuar. Ова беше една вест, без извор, без докази, но со 3 јазици и со 1000 интерпретации.